Pa përgjeshmëria e qytetarve dhe organeve të pushtetit lokal ka zënë vend edhe në objektet e trashëgimisë kulturore të qytetit të Durrësit. Siç mund ta shikoni edhe nga pamjet filmike, zgaravina të shumta kanë pushtuar monumentin e ushtarit të panjohur dhe kolonat antike në shëtitoren Taulantia. I njëjti fenomen vërehet edhe në murin e periudhës bizantine, një dëshmi autentike e lashtësisë dhe zhvillimit të qytetit bregdetar që në kohët antike. Këto shkrime shumë gjyshe prishin jo pak imazhin e qytetit turistik në sytë e turistëve të huaj dhe përdosin gjurmët e historisë së Durrahut të vjetër. Qytetarët shprehen se institucionet e specializuara për këtë punë duhet të ndërhyjnë për të fshirë këto zgaravina, ndërkohë që të gjithë bashkë duhet të tregohemi shumë më të kujdesshëm me këto monumente historike. Për shtypje të keqe, mle. Për arsye sepse nuk është kultura e popullit shqiptar. Populli shqiptar të rjetën e vetë, e ka mbrojtur kulturën e ti dhe ka ditur të mbaj atë. E prish imazhin e qytetit Durrësit, e shëtitorit? Shumë e prish. Edhe fëmijët tanë, që janë fëmijët tanë ata, që i edukojmë ne e prish, por ama edhe ne, si prindër kemi, jemi fajtorë për këtë çështje. Se, kur e shikojmë atë, nuk ndryjmë. Bashkia duhet të ndryjë, të rregulloj, të mirëmbaj, edhe ne qytetarët duhet të mirëmbajmë. Ajo kategori njerëzish që bëjnë gjë të tillë janë njerëz që nuk kanë as kulturë, nuk e njohin as historinë e nuk e njohin kush i ka sjellë deri këtu. Prish shumë imazhin edhe e lë një përshtypje jo të mirë sidomos edhe tuaj. Ky fenomen i shumtuar ekziston prej kohësh në qytetin e Durrësit, por ndërsa në disa objekte mund të ndërhyhet për të fshirë zgaravinat e shumta, në të tjerë objekte siç është për shembull muri bizantin, nuk mund të bëhen ndërhyrje sipërfaqësore për të përmirësuar pamjen e tij.